Vlaznia është skuadra e dytë finaliste e kampionatit komtar të volibolit për meshkuj për sezonin 2018-2019. Ajo ka fituar në ndeshën e tre gjusin finalin dhe tiranës me rezultatin e pasër 3-0 në ndeshën e luajtur në palatin e sportit Qazim Dervishi. Shkodranet kanë fituar setin e par me rezultatin 25-21, donëse ata ishë në avantaj dhe e në shifra 6-12. Edhe në të dytin është lazni ajo që dominon dhe fiton atë me rezultati 25-20. Në të tredin ka një rivalitet më të madhë dhe barazimi a disa herë dhe nga fundi ka që 23-23. Më pas, është Tirana që në në pikën e 24, por qafare barazon. Më pas barazimit 25-25, 26-26, 27-27 dhe 29-27 duke fituar krejtësisht ndeshen me rezultatin 3-0. Në një pronëcim të dhënë pas ndeshe së djeshme ndaj Tiranës, trajnir i vlaznis Ermal Kraja, është ndalur edhe tek sfida arshme me partizanin në të cilin është prejurë. Laznia ka hyrë në këtë kampionat me pretendime për të shkuar dhejë në fund dhe tashmë që jemi shumë pran arritje se këti objektivi nuk kapë se heqim dorë. Jemi të përgaditër në të gjitha drejtimet për tja dalë me sukses dhe na duhet edhe një sforcu e fundit për të marrë titullin.